Кубидера тоже сомкнем, супремцу утепру. Сидит на лирике на пешку, где на план друза. Найна Косова, Югда. Экономи на шаг. Тире. Шу. Штилка Нимия. Që jënë të dollë për vetët se kapitalizmi au kanë drurë njëri o të isu shtetin o ma ka dalve a përshëni që anë të popo a jeni normal dhe me deti që a bone a e mirë ku jeti ne jemi të zemruar si rol herë më por por dhe jemi të bashkuar e me shpres si rol herë më por pavarësia e Kosovës është dashur të jetë pavarësi e shtetit për hir të qytetarit, e jo pavarësi e pushtetit kundër qytetarit. Pavarësia është dashur të jetë liri për qytetarët në shtet të zhvillimit, e jo liri për qeveritarët në uzurpimin e shtetit. Qeveria po na rritet e shteti po na zvoglohet. Prandaj populli duhet të ngritet. Prandaj populli s'duhet të nënshtrohet. Prandaj, ne jemi sot këtu dhe bashkë. Kosova është shtet i kapur. Qilirimi nga okupatori huaj na u zavendësua me zaptimin prej uzurpatorit tonë, i cili po bashkëpunën në ngusht e pandërmjetësuas me atë okupatorin e huaj. Në Kosovë, ligj ka, për drejtësi nuk ka, shkolla ka, për arsimim nuk ka, spitale ka, për shërim nuk ka, konkurse ka, për pun nuk ka, zgjedhjet mbahen, për ndryshime s'lejon, prej adoleshentëve, e deri të prokuror, po përpiqem të ikim nga vendi. Të dashur qytetar, Republika është në rrezik, prandaj ne qytetarët jemi në shes të Republikës e për Republikën. Ne jemi këtu në shesh sepse ata nuk duhet tjenë atjen pushtet. Shumica e popullësis tonë janë ose të varfër, ose të papun, ose të dyja këto. E kur je i varfër, së murësh, kolaj, sepse ushqehesh dobët dhe nuk ke banim e arsimim duhur. E kur sëmurësh, varvrohesh, shpejt, sepse kujdesi mjekësor e bornat janë shumë shtrejta. Mirë po, edhe shumica atyre që nuk janë as të varvër e as të papun, janë të pasigur për punën dhe jetesën e tyre. Gjithë një e më vështirë e mbyllin muajnë. Kuleta e qytetarëve tonë është bërë por si qepa. Kur e hap të detyron të qosh. Aqë shumë e duam Kosovën Republik, aqë shumë e duam Kosovën Lindore, aqë shumë e duam bashkimin me Shqipërinë, sa që për asë një kushte në asë një rëthonë, nuk i nënshtrohemi një njeriu. Kjo protest nuk është as për elektorat e as për vota. Në zgjedhje është pushteti në pyetje. Por sot e kemi shtetin në pikë pyetje. Për me stoqit, për na teston buqishi. Andaj letë ju përgjishemi të dyve. Asë Kosova nuk pëndohet, asë Kosova lindore nuk pëndohet.
banknot. Pavarësi nuk e negocion. Servis, borsh nuk i kemi. Linje të reja e kompromisit tjera nuk pranojnë. Thoqit nuk i beson as kush, as thoqit vet nuk i beson thoqit. Të dashur qytetarë të Unikës, Aventura e thonë që duhet të ngelet si qështë, personale dhe vetëm personale dhe vetëm e ti. Ai nuk ka as mandat e parime për bisedime, as platform dhe ekip për negociata. Thonë që është njëri në nështruar, ne nuk i në nështruar me ati. Një popull si në nështruar një njëri. Ai është president në një këmbë. Ai është president në një këmbë, vetëm kryeministri, i cili është po ashtu vetëm në një këmbë, po e mban në këmbë, në një këmbë, këtë president me një këmbë.